Ishtë luftotari u shtrisë shlimtarit e Kosovës dritan Gogja i arestuar për qëllime ekstradimi me kërkes të gjykatës speciale. Do të vjoj të qëndroj në qelite e për burkimit, pavarësish se avokatë i ti kërkoj lirimin e me një hershëm, me pretendimin se ka përfunduar a fati 20 ditor dhe përgjatë kësaj kohe, nuk kam rritur ende kërkesa për ekstradim nga autoritetet kosovare. Brojtësili Gjorë Bashkim Nikola e pareqiti këtë kërkes me zditën e së premtes, Dhe më urgjens, gjukata e shqyrtoj për aditin e, e sështunës, por e rëzojatë si të pavazuar në liqë e në prova. Ne kërkuam të përshuarin e masës sigurimit për arsyet se kanë marua rafatet dhe ligjë thot në mënyrë të prerë për nga 20 ditë nëse s'ka ardhur nga shteti kërkus ekstradimi konkret në përmjet Ministrisë të drejtisë drejtuar, Ministrisë të drejtisë tonë, për të realizuar de facto dhe jure të ekstradimë, automatikisht me njëherë duhet lirimi me njëherëshëm. Me sa duke drecësia jonë nuk e ka vrarë ende frikën. Avokati vion të këmkull se kërkesa për ekstradim nuk kam bëritu rende në Ministrin Shqiptare të Drejtësijës e për të shkak si pasti Dritan Kogjaj, po mbahet për nga Drejtësija. Po nuk ka një kërkesë të tilë si që bëhet në reciprocitet Ministrin Drejtësijës e Ministrin Drejtësijës që sot, dhe risot të ketë ardhur për të realizuar këj ekstradim. Po qëfar deklaroj i luftetari ushtëri së krimtare të Kosovës në salën e gjyqit, ja qëfar thot avokati. E tha e gjitha kjo për konceptin tim që e njofë mirë edhe legjin në kontarë, dhe legjin në i ka emrin pengë marje, jo ekstradim. Gogja e akuzot nga gjukata speciale për friksim të dëshmitarve të mbrojtur në procesin dhe i shkreve të ushtëri së krimtare të cilët po gjukohen në hagë.